në edhe dashur miq. Sot jam në Durrës në një takim me të gjitha kandidatet e Partisë Demokratike. Zonja, pra grat e Partisë Demokratike, të cilat do të përfaqësojnë jo vetëm logon ton, por të gjithë energjinë, optimizmin, shpresën dhe ndryshimin që gratë shqiptare do të sjellin me 25 prill. Natyrisht për shkak të kushteve pandemisë, takimi do të zhvillohet me një format të përzier ku do të kemi disa prej zonjave të pranishme dhe pjesën tjetër në një lidhje të drejtë për drejtë në ekran. Por ajo që është e rëndësishme është që do të jemi bashkë me një bashkim forcash dhe energjish të zonjave të grave që vijnë nga rrethet ndryshme të vendit, po dhe nga rrugë të ndryshme të jetëve të tyre që i kanë bashkuar në një qëllim. I kanë bashkuar në një objektiv madhor që është ndryshimi. Ndryshimi si domosdoshmëri. Për të ecur përpara dhe për të siguruar për gjithë shqiptarët mirëqenie dhe punësim. Do të shikoni shumë shpejt sa po të nisë takimi se nuk bëhet fjalë për makiazh apo për keq përdorim. Si që për fatë keq duket qartë tentativa e dështuar e ati që për 8 vite me radhë i ka shkelur me këmbë gratë shqiptare, duke i u shkatruar ekonomi familjare, duke i shpucuar ato dhe burrat e tyre, duke i detyruar fëmijët e tyre të shkojnë në emigracion, po bëhet fjalë për një bashkim të vërtet ku ka gra dhe zonja në cilat e gjenë veten të gjitha gratë shqiptare. Ka intelektuale të cilat janë rritur dhe ngritur përkundër gjithë vështirësive dhe paragjykimeve, shkrimtare me reputacion kombëtar dhe ndërkombëtar, profesionistë të zonja, ka krye familjare që kanë humbur bashkëshortin dhe që kanë luftuar ditë për ditë me dyfishimin e sfidave dhe sakrificave që kjo sjell për të rritur fëmijët e tyre. Ka ardhur shqiptare të shkëlqyera, të cilat në këto 8 vite kanë vazhduar të shërbejnë familjes madhe, shqiptarëve, fëmijëve të shqiptarëve dhe familjes së tyre me përkushtim të madh. Ka artiste, ka ekonomistë të zonja, të cilat e kanë parë fare mirë se si këto 8 vite politikat e dështuara e Edi Ramës kanë sjellë vetëm varfrim, vetëm shpunësim, dhe që me ekspertizën e tyre kanë kontribuar në hartimin e planit ton ekonomik. Dhe do të jem së bashku me gjithë ekipin ton fitues garantet të zbatimit të plani. Ka përfaqësuese të profesionëve të nderuara, mjeke, inxhiniere, arkitekte, ka student. Pra një bashkimi vërtet dhe përfaqësues i gruas shqiptare me përkushtim dhe vendosmëri për t'i prirë ndryshimit. Shoqëritë në Europë dhe në tërësi në botë ndahen në dy pjesë. Ato ku gratë marrin rolin e tyre janë shoqëritë zhvilluara. Mund ta marrësh ndryshe. Shoqëritë e zhvilluara, gratë e kanë marrë rolin e tyre dhe janë në pozita barazie me burrat. Por në fakt është e dyta. Në fakt është para. Është barazia midis burrit dhe gruas ajo që sjell përparimin shoqërie dhe ky është objektivi kryesor i programit tonë për gratë. Qoftë sa i përket fuqizimit të tyre ekonomik, duke i rritur shansin për punësim dhe duke i rritur pagat dhe zvogluar hendekun në pagat midis burrave dhe grave, duke luftuar fenomenin e shtuar të dhunës familjare. Pa diskutim, këtu rol kryesor ka përkeqësimi i gjendjes ekonomike, që ka sjellë një depresion social, dhe duke bërë të mundur që gruaja shqiptare, e cila ka një vend pas zëvendësueshëm familje shqiptare, nëna tona, motra tona, bashkëshortet tona, të nderohet që e pas zëvendësueshme në çdo fushë ku ajo kontribon. Profesionalisht, në sektorin publik, në sektorin privat, dhe po kështu të jetë mbrojtur dhe garantuar nga çdo dhunë, duke nisur nga dhuna verbale, cilën e frymëzon dhuna verbale e kryeqeveritarit në ikje dhe modeleve që ai ka promovuar të dhunuesve dhe trafikantëve grave, edhe kësaj radhe në listën e tij
të mirushme, të humbjet që e prejnë me 25 mërit. Kemi... Po. Nisi me njëherë me pyetjet tue. Pare, Zoti Basha, duke qenë se tashmë e morën lajmin që ju do jeni në Durrës sot, ka dhe pyetje nga Durrësi, është Altini nga Ishmi, thot, kam dëgjuar Ramën të thot, se nëse Partia Socialiste nuk i fiton zgjedhjet, shtëpit që u prishen nga tërmeti nuk do të ndërtohen. Cili është plani juaj për rindërtimin, Zoti Basha? Altini e di fare mirë që Rama ka thyrë çdo premtim. Me zë dhe me figurë ka premtuar afat pas afatit dhe i ka shkelur gjithë ato, sepse Rama edhe rindërtimin e ka parë në funksion të dy gjërave: vjedhjes dhe përdorimit politik. Dhe kjo është arsyeja sepse sot kemi akoma Altin edhe në Ishëm, edhe në zonat e tjera të goditura nga tërmeti, mirë nga familje në çadra. Pra për Ramën ndërtimi ka qenë një mundësi më shumë për të grabitur para dhe për ta përdorur politikisht në fatkeqësi. Plani që ne i vëmë në dispozicion sot do të kishte për të mundur përfundimin e rindërtimit të paktën në zonat rurale, me pagesa të drejtë për drejta, në mënyrë që çdo familje në zonat rurale kishte rindërtuar apo ndërtuar nga fillimi shtëpinë vet. Nuk e bëri dhe procesi tani është thellësisht abuziv, ti e di fare mirë. Ato kategorizimet DS1, DS5 janë bërë sipas shefit, sipas klientelizmit, sipas diskriminimit dhe kryesisht sipas korrupsionit. E njëjta gjë edhe me ndërtimin e qytetit. Qytetin e Durrësit u bën përpjekje të jashtëzakonshme për të grabitur trojet e ndërtesave që duan shkatëruar në funksion të mafias së ndërtimit që është ortakja e Tiranës. Pra, rindërtimi ka ngecur në vend njësoj si çdo proces tjetër në Shqipëri këto 8 vite dhe rindërtimi është një tjetër dëshmi e shtërimit total të Edi Ramës dhe faktit që me të asgjë nuk do të bëjë përpara. Ndërsa ne kemi një ekip të veçantë të përbërë nga ekspertët më të mirë të fushës së arkitekturës, planifikimit urban dhe të inxhinierisë në gjithë aspektet e saj, anë inxhinierisë ndërtimit, njerëz publik, të cilët kanë hartuar një plan me cilin ne do të bëjmë kundër që rindërtimi të ecë me shpejtësi. Ka ngjecur në vend, është mbajtur peng, këto 40 ditë të grahmave të tij të fundit do ta përdor politikisht. Ne do ta çlirojmë rindërtimin nga kthetat e Ramës, Arben Ahmetajt dhe hajdutëve të tjerë me cilët e ka mbajtur peng rindërtimin dhe do ta përshpejtojmë këtë proces. Do të duke përshpejtuar këtë proces do të thotë që do të çlirojmë edhe fondet e Bashkimit Evropian, të cilat vazhdojnë të mbeten pjesërisht shumë pak të dedikuara, sepse pjesa tjetër nuk mund t'i jepet një qeveria që ka marrë tapkën si një qeveri hajdute, një qeveri e korruptuar. Ndaj 25 prilli është një ditë ndryshimi edhe për rindërtimin, me anë cilit ne do të pesfishojmë shpejtësinë e procesit të rindërtimit me transparencë të plotë dhe pa korrupsion. Jo vetëm që nuk do të ketë ndalesë, po do të ketë përshpejtim, do të ketë transparencë, do të ketë ndeshmëri, do të japim fund diskriminimit, rindërtimi do të ecë me shpejtësi maksimale pas 25 prillit. Ndaj 25 prillit, për gjithë ata që u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit, është një ditë për të votuar për përshpejtimin e procesit të rindërtimit në të gjitha fushat. Po, ndërkohë Zana, po nga Durrësi, pyet, thotë, jemi akoma 2 vjet në çadra, po çfarë do bëhet me ne, me ne që jetojmë në çadra? Ju jeni 2 vjet në çadra, Shqipëria është 8 vjet e ngecur në vend, sepse është në dorën e një njeriu që ka menduar dhe mendon vetëm për veten e tij. Është në dorën e një qeverie që ka menduar vetëm dhe vetëm për xhepat e saj. Edhe një herë, shikoni se si janë shpenzuar paratë e tenderave për rindërtimin. Kush i ka marrë? Një grosh njerëzish, të afërmit e Edi Ramës dhe pushtetarëve të tij. 37 milion euro, vllai Safet Gjicit. Shikoni mashtrimet që bëjnë. Shikoni, Darka e Nustrejtit të regon fare mirë se qëfar ka ndërmend të bëjnë ta. Ta përdori një ndërtimin politikisht deri me 25 prill, pastaj, t'ju fusim bryllin, t'ju gravizim pronat, në kombinat ku isha para disa ditësh, duan t'i zhvendosin nga pronat e tyre, sepse pronat e tyre duan t'i grabisin për projekte të ndërtimit me mafjën e ndërtimit dhe të pastrimit parave të pista drogës e të krimit, si që ka thënë dhe raporti i Departamentit të Shtetit. Pra, keni ngelur 2 vjet në çadra për arsyen e thjesht, sepse Edi Ramës nuk i bëhet vonë për ju, nuk e çan kokën për ju. Procesin e rindërtimit e ka pa si një proces për ta përdorur politikisht dhe për të mbushur xhepat e tij. Kjo do të marr fund. Unë do të kem një ekip veçantë, të dedikuar, i cili me shpejtësi të jashtëzakonshme do të bëjë transparencën, do të ecë për t'i dhënë drejtim punëve, për të bërë të mundur aty ku do të jepen paratë në dorë me shpejtësi shumë të madhe dhe sipas
dëmeve dhe jo sipas preferencave. Pra do të jenë ekspertët që do ta bëjnë atë, të nisë të përfundojnë brenda një kohe sa më të shkurtë që mos erin më në çadra, ndërsa rindërtimin qytetit po kështu do të përparoj pa shpronësuar apo tjetërsuar pronat e qytetarëve, qofshin këta në kombinat apo qendër turse. Zoti Basha, është bërë e vështirë edhe për burime njerëzore të kualifikuara. Specialistët po na largohen jashtë. Si mendoni ta ndalni ikjen e specialistëve? Është Amarildo nga Lezhë që pyet. Amarildo po promovove kriminalët, po promovove trafikantët. Me qoftë se ato dorëzojnë shtetin dhe institucionet, njerëzve që kanë trafikuar vajzat e gratë e Lezhës e gjithë Shqipërisë, apo trafikantëve, po trekove dakove me ta, në kryeministri, qoftë kryeministri jep këtë model, çfarë pritet për specialistët e shtetit? Prandaj duhet ndryshim. Nëse mund të ketë ndryshim pa larguar këtë njerëz. Që ta i restoranti privat kryeministri, siç e di unë, siç e din shumë gazetarë, siç e din edhe shërbimet partnere, një herë në 2 apo 3 ditë ka krerët e bandave të Shqipërisë. Krerët e bandave të Shqipërisë darkojnë me paratë tuaja në restorantin privat të kryeministrisë. Qofse ky është shembulli që jep kryeministri, sigurisht që ekspertët do të largohen, specialistët do të largohen. Shqipëria ka nevojë për një kryeminist tjetër, në lartësinë e pritshmërive tuaja. Një kryeminist i cili prioritet ka ndarjen e politikës së krimit dhe unë këtë e kam provuar me ligjin e dekriminalizimit dhe me propozimin për vetikun e politikanëve që e mbani mend që Edi Rama e refuzoi. Ndaj me mua kryeministët garantoj se modeli do të jetë ai promovimit specialistëve sipas meritës, jo sipas bindjeve politike, sipas aftësive dhe përkushtimit për të shërbyer qytetarëve. Dhe për këtë do të kemi ndihmën e plot partnerëve tan, në veçantë Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka një pyetje tjetër që vjen nga Merita, këtu në Durrës, paratë e dëmshpërblimit i kanë shpërndar për militantët. Për ne të dëmtuarit, real, a parashikon zhdëmtim, zoti Basha? Edhe njerë po ju them që procesi është bërë pa transparencë dhe me klientelizëm. Sepse Edi Rama rindërtimin e ka parë si një mundësi për të vjedhur bashkë me Arben Ametajn dhe me hajdutët e tjerë që vërisë ti dhe për të grabitur pronat e të dëmtuarve në veçanti ku kanë qenë në zonat veçantë të qyteteve qoftë në Durrës apo në Tiranë. Dhe kjo është arsyeja pse rindërtimi ka ngjecur në vend siç ka ngjecur Shqipëria në vend. 8 vite me radhë, sepse gjithçka është në funksion të interesave private dhe xhepave të Edi Ramës, Arben Ametajt dhe të mafias së ndërtimit, oligarkëve dhe kriminalëve, një grush njerëzish që duan ta mbajnë Shqipërinë vend numëror. Ktu ku është çifliku në tyre. Rruga për ta zgjidhur këtë është vota masive me 25 prill për t'i larguar ata. Me 25 prill largojmë të band, me 25 prill largojmë të keqen, me 25 prill bashk sillim ndryshimin dhe kështu do të fitoni edhe ju. Fiton Shqipëria, fitoni edhe ju. Çfarë do të fitoni? Do të fitoni transparencë, do të fitoni drejtësi, do të fitoni shpejtësi dhe veprim energjik me mbështetjen e ekspertëve më të mirë për të dhënë fund zvarritjes dhe për të përfunduar procesin e rindërtimit edhe me ndihmën bujare të Bashkimit Evropian, që nuk i zë besë më kësaj qeveri të korruptuar dhe mezi pret bashkëpunoj me një qeveri e cila nuk është konflikt interesi me rindërtimin. Kjo qeveri është konflikt interesi me rindërtimin sepse e ka mendjen të vjedh prona dhe të mbush xhepat dhe jo të ndihmojë qytetarët. Kjo është arsyeja pse rindërtimi ka ngelur në vend numëror dhe premtim pas premtimi është thyer. Një zonjë nga Kuçova, Armanda, pyet, zoti Basha, unë jam një grua e pa punë, çfar do të bëni për punësimin e grave, me që jemi edhe në këtë argument sot? Papunësia është problemi më i madh që ka sot Shqipëria, më i madh, absolut. Varfëria, kosto jetës, po kështu, po papunësia është problemi më i madh, ndaj edhe gjithë plani ynë ekonomik, i cili është hartuar nga mbi 500 ekspertë të 30 sektorëve të ndryshëm, fokusi më të madh ka te ekonomia. Si do ta bëjmë ekonominë lëvizje? Spari do të qlirojmë nga oligarkët dhe monopolit me cilat Edi Rama ja ka marrë frymën. Do të qlirojmë nga një administracija terrorizon, ullja e taksave, 9% takse shesht për si përmarjen e madhe, 18% kontributet shoqërore, tavani jo më shumë se 0.5% i taksave lokale, i tarifave lokale për biznesin e vogël, ullja e qmimit karburantit me 220 lek për litur të kuheqë për taksën e rama mbi karburantin, dhe heqja e presionit dhe terrorit tatimorëve e inspektorëve që janë ditë për ditë
së bashku me pandat e OSHE-s, duke bërë terror mbi biznesin, do të cilë një klim të re, një klim qliruse. Garantimi konkurencës. Mos ketë 99% bizneseve janë njerëkës, e 1% bizneseve, që hanë pin me Edi Ramën, janë të nënës dhe marrin gjithë tendrat, koncesionet e gjithë shka tjetër. Pra, ne kemi një plan detajuar, që nëzit konkurencën, jep frymarrje biznesit, jep më shumë mundësi, ju lë më shumë kapital për ta investuar, me anë cilin do të hapi vende pune, me anë cilin do të garantoj investimet e reja, dhe natyrisht për të garantuar investimet huaja, sepse Shqipëria në raport edhe me Maqedoninë e Veriut, për shembull, ka 10 herë më pak investime gjermane huaja. Ata kanë 3 miliardë, ne kemi 300 milion. Në investimet huaja do të thotë vende pune. Kur themi investimet huaja, nuk themi thjesht kapital. Për çdo euro që investohet, hapen vende pune. Pra ne kemi një plan konsoliduar, cilin do të fillojmë ta zbatojmë që nga fillimi. Bazat e cilit janë jo thjesht ulja e taksave, por sigurimi konkurrencës dhe sigurimi investimeve tuaja. Tani në veçantë këto kohë pandemi do të japim një ndihmë të veçantë biznesit vogël, të vetëpunësuarve ku kanë shumë gra. Jo vetëm me një çek mujor për 1000 eurosh për të paguar gjitha ato kosto shtesë, të cilat nuk mund të paguajnë sepse xhiro ka rënë, konsumi ka rënë, por edhe për të pamundsuar mbylljen e këtyre bizneseve dhe ushtrimin e ushtrisë papunëve. Kjo është një skem që do funksionojë për gjithë ekonominë. Në veçantë për gratë, në veçantë për gratë dhe të rinj, do të kemi skema mbështetëse, të cilat do të garantojnë rreth parë që punësimi i grave, sektori publik dhe sektori privat të rritet, do të garantojnë që mos të ketë një hendek të pagave midis burrave dhe grave në sektorin publik dhe në sektorin privat, dhe do të nxisin dhe sipërmarrjen e grave duke garantuar grante dhe mbështetje, domethënë stimulim financiar dhe fiskal për gratë që kanë apo nisin një biznes. Pra do të ketë me fjalë tjera diskriminim pozitiv për të mundësuar punësimin e grave me paga dinjitoze. Dhe në këtë funksion janë edhe propozimet tona për rritjen e pagës minimale. Por Elsa nga Puka ngrej një shqetësim tjetër që lidhet gjithmonë me punësimin dhe me trajtimin financiar të grave. Gratë marrin paga më të ulta se burrat. Si do t'i trajtoni këto pabarazi ekonomike mes burrave dhe grave, zoti Basha? Është shumë e rëndësishme që të vendosen dhe të zbatohen rregulla të cilat ja pamundsojnë sektorit publik dhe sektorit privat diskriminimin e fshehtë apo të hapur midis burrave dhe grave sa i përket pagave. Dhe në këtë kuptim, ne kemi studiuar disa mekanizma të suksesshme të cilat kanë dhënë rezultat në shoqëri problematike si e jona, kur vjen fjala për hendekun e pagesës midis burrave dhe grave, pra që gratë për të njëjtën punë paguhen më pak. Dhe këto mekanizma janë pjesë e planit tonë, që do ta diskutojmë së shpejti tani edhe me zonjat që na presin në Durrës. Okay, më çep po mbrim një mesazh fundit zoti Basha? Po gjithë ata që po na ndjekin. Mesazhet do të vazhdojmë, po me që kemi edhe akoma kohë. Okej, okay, marrim edhe pyetje të tjera, dakor. Po sjellim një argument që lidhet po prapë me këto çështje që lidhen me punësimin, investimet. Zoti Basha, ju si kandidat për kryeministër, si mendoni të luftoni pa punësim kur edhe shumë investitorë që ishin pra në vend janë larguar tashmë? Pra është një plagë e madhe e ekonomisë largimi investitorëve që ngre Eraldo nga Tirana. Eraldo, investitorët largohen sepse këtu nuk kanë siguri ligjore. Largohen sepse sapo fillojnë një investim, futen sekseret e Ramës, futen banditët me cilët qeverisë, edhe i fusin një drusë që ka ndodhur diku këtu në këtë segment rrugor, kur larguan një investim për afro 500 milion eurosh, një investim turistik në zonën e Gjirit Lalzit, Onmix. Dhe kjo kompani tani po investon mbi 1 miliard euro në Malin e Zi dhe ka hapur mira vende pune për ndërtimin e resortit dhe do hapi qindra apo mira vende tjera për menaxhimin e një resorti me 5 yje ku do të vinë turist, do të vinë para, të cilat nuk kishin ardhur këtu. Pra, është problemi është Edi Rama, i cili me aleancën e tij me Krimin dhe me dorëzimin e Shqipërisë dhe pasurive të Shqipërisë në duart e një grupi oligarkësh, jo vetëm ka dëmtuar në palc biznesin shqiptar, shqiptarët dhe ka shkaktuar plagën më të madhe të papunësisë, por ka larguar edhe një nga instrumentet kryesore që është ardhja e investitorëve të huaj. Ne jemi në kontakt, Partia Demokratike dhe unë jemi në kontakt me përmes partnerëve tanë, qeverive perëndimore, me korporata në Europë, por dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, për t'i prezantuar në planin tonë ekonomik, i cili faktikisht e të bën Shqipërinë një vend konkurrues, edhe në planin e sigurisë ligjore, duke i dhënë garanci për sigurinë ligjore, edhe në planin e taksave, tatimeve, por edhe në planin e kualifikimit krahut punës, që
të përzjedhin Shqipërinë jo vetëm në fushën e turizmit, por pa diskutim kemi potenciale të jashtëzakonshme të pashfrytëzuara, por edhe në fushën e teknologjisë informacionit dhe në fusha të tjera. Pra në këtë kuptim ajo që mund t'ju them është që duke dhënë siguri ligjore, duke luftuar monopolet, duke garantuar konkurrencën dhe duke i dhënë stimuj fiskal, pra një paketë fiskale më konkurruese në rajon, dhe duke qenë qeveria partnere në trajnimin, kualifikimin dhe rikualifikimin e forcës punëtore, ta shohin Shqipërinë që të tjerat ja ka dhënë Zoti vendodhjen dhe bukurinë natyrore dhe potencialet, ta shohin për atë që është e pakonkurrueshme në rajon dhe të rikthehen Shqipërisë me investime të cilat do të hapin vende pune. Objektivi ynë është 110.000 vende pune gjatë 4 vjeçarit parë. Dhe në këtë mënyrë Shqipërisë i jepet ajo që meriton, dhe që sot e marrin Maqedonia e Veriut, e merr Kosova, e merr Serbia, e vetëm që nuk e përfiton është Shqipëria. Investimet tuaja direkte që hapin vende pune për shqiptarët, vende pune me paga dinjitoze, të cilat po kështu do të bëjnë mundë që shqiptarët të punojnë e të jetojnë këtu dhe jo të largohen drejt emigracionit për të siguruar kushtet për familjet e tyre. Sot i Basha, në emër të gjithë atyre që na ndoqin, ne mbyllim se kemi akoma kohë. Ja ku është Hotel Volga. Shikojeni pak. Shembulli i korrupsionit kësaj qeverie. Sa po e kaluam. Edhe i bashkëpunimet me bandat. Qyrbja është një kandidatë të Durrësit. Nëse më mend se cilën nga bandat u përfshi në përkrasin fillestare, po ju them, Hotel Volga është simboli, ashtu siç është ajo kodinë shkatëruar aty, ashtu e kanë në Shqipërinë Edi Rama për 8 vite me radhë, sepse e kanë ndorë bandat dhe prap me qyrbet e me Rahman Rajat e me Lefter Kokat i ka ardhur Durrësit dhe i thot votoni, më jepni edhe 4 vite të tjera, sepse ky është ndryshimi, thot. Ky është ndryshimi. Ndryshimi që sjell Edi Rama është qyrbja, është Raja, është Lefter Koka, të cilin drejtësia e reformuar do të kishte marrë pandehurin e parë për çështjen e inceneratorëve, pa edhe 10 prova që u shpalosin konferencën mbështyp të LSI-s. Ky është ndryshimi që i prekon Durrësit. Ndërkohë që pronat e tyre, pronat e dursakve tjetërsohen, mund qendër qytetit ka disa pallate të cilat ta kanë thënë që duhet i shkatërrojmë sepse i ka dëmtuar tërmeti, por në fakt janë të përfshirë në afera korruptive, duan ato troje t'i përdorin për t'i grabitur, për të bërë qendra tregtare me këta, me banditët. Shikoni Hotel Volga në Durrës dhe kuptoni, është simboli se çfarë ka ndodhur me Shqipërinë këto 8 vite. E ka kthyer në një karkas, në një vend për cilin luftojnë bandat njëra tjetër, kush e kush të kapi një copë, kësaj duhet t'i japin fund, kësaj do t'i japin fund. Sot është ditë pak më ndryshe nga e djeshmja, ka pak re, por më ndonë se djeshtë e ditë me djelë dhe sot pak djelë ka, një gjë mos e harroni pas një herë, 8 vitet vështira, po i afrohet fundi, 25 prilli është ditë ndryshimi, është dita ku çdo shqiptar bashkohet dalje të votojë për ndryshimin, dhe pas rreve të zezat të këtyre 8 viteve ka një dritë dhe kjo është drita e fuqisë shqiptare. Ne jemi popull i fortë, jemi njerëz të fortë, burra të fortë, gra të forta dhe së bashku do ta bëjmë ndryshimin të mundur. E kuptoj që shqetësimet janë pjesë kryesore të pyetjeve që keni, nëse keni një pyetje tjetër qoftë personale, i hapur jam t'ju përgjigjem. Përndryshe, na u bashkoni tani së shpejti live me aktivitetin me zonjat përfaqësuese të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit, ditës së bashkimit për ndryshim, ditës ku Shqipëria fiton, shqiptarët fitojnë, gratë shqiptare fitojnë. Faleminderit Zoti Basha në emër të gjithë atyre që na ndoqën dhe shkruajtën pyetjet e tyre. Faleminderit ju dhe uroj një ditë të mbarë.